Sot ka arë nga shkolla, po për vjenë shpesohet që ka. Qa ke pas, ke pas vështësime primarin? Po. Ku e ke vizitu? E kam vizitu në Lezhë, dy heri kam marrë kurë. Heri kam marrë, si thonë kam hi bërgjë. E kam marrë kurë në prapë e njëjtë a gjanë. Ky lloj shteti, fjalë, ka shumë. Unë për vete, i kam pa dhe i kam vujtë premtimet e këti. Sepse unë, para 2013-es, si do në katonë, kam punu, më dzezë kam punu, po kam punu, i kam marrë i 100.000 lekë mujtë, i kam marrë 10 ditë pune. Nga 2013-a që ka hipë këmë pushtet, si pasoja saj taksës, që thohet taksa progresive, nuk ka pas mundësi kush në ma dhoni ditë pune ma. Ku më hëngër bukë? Mu më në mbjetu. Êshtë në vetëm ndorë të madhët zotë, se për ndorë ti, jonë, po kanë marru, pak të në 70% e rëbëve. Janë me biznese, e ne janë tu qa. Shkëm e marithes me janë, thot, nuk kam mundësi me të dhonë, thot, se s'ke ku i mërë më prunë, në unë thot, s'kam lek me marë funizimin. Vetëm 39.000 lek dvjetra njëm ekonomike. Ato nuk di, atë jam marë hilashe kësaj. A të ha bukë, a të blej vëjtë. Po 15 mujë shëmë të umarë vetëm me letrat, me shëfëdikimin e qësaj prone. Me shëfëdikimin. Më ka marë 900.000 lek, kam hirë bësh dhe si do. Kënë e na 39.000 lek shë marë kënima ekonomike, më në hëtë më marë mos më i mënyrë më i tjetër.